Përplasja e kompetencave për inspektim të vendimeve të gjyqësorit mes Ministrit të Drejtësisë dhe Inspektoratit të Këshillit të Lartë të Drejtësisë ka çuar në gjykatën kushtetuese palët për interpretim. Sipas nënkryetarit të KLD-s, duhet të ketë një vijë ndarëse të qartë mes inspektimit të ministrit dhe inspektoriatit mbi vendimet që japin gjyqtarët. Duhet të Ministri të Drejtësisë të drejtë të inspektojë gjyqtarët nëpërmjet inspektorëve të tij, të cilët janë në punës të shërbimit civil. Njëri nga elementet e procesit disiplinor që është verifikimi fillestar, nuk i besohet një strukturë të pavarur nga ekzekutivi, siç e përcakton dhe e kërkon kushtetuta e Republikës së Shqipërisë dhe aktet ndërkombëtare, por është një mjet që i jep mundësinë ekzekutivit të influencojë, të nxisë, të ushtrojë presione, kërcënime ose ndërhyrje të papërshtatshme, direkte ose indirekte, në ushtrimin e funksioneve të gjyqtarit. Në procesin gjyqësor pamjet janë marrë nga një sallë videokonferencash, pasi kamerat nuk janë lejuar brenda sallës. Ndërsa sipas ministrit Xhafa vendimi i Kolegjeve të Bashkuara që ka çuar çështjen në gjykatën kushtetuese është i parajgjykuar. Sipas tij, e drejta e ministrit për të iniciuar procedime disiplinore për gjyqtarët nuk synon ndarjen e pushteteve. Është e rëndësishme që të respektohet vullneti i ligjvënësit i cili ka përcaktuar domosdoshmërinë e inspektimit të ministrit të drejtësisë në gjykatat e shkallës parë dhe të apelit, një praktikë jo në pajtim dhe në përputhje të plot me kushtetutën shqiptare, me standarde ndërkombëtare, si dhe me praktikat në cilat janë ndërtuar kushtetutat dhe legjislacionet përkase të shumë vendeve të Europës perëndimore. Sipas palëve në konflikt, të cilat shprehen se do respektojnë vendimin e kushtetuesës, cili do qoftë ai, duhet siguruar që edhe në të ardhmen të mos ketë raste të abuzimit me pushtetin.